Unë të mbarë, zemër. Ek, mos o bëj merak. Bruno! Dai ragazzi! Per favore ragazzi, muovetevi! Su! Muovetevi! Sbrigatevi, dai! Tutti i giorni la stessa storia, eh? Dai, dai! Su, su! Di që ditë e sot, e di dhe parave, aty mori mendja. O Abbas. Abbas! Po vdes. Nuk vdes, mos ki frik. Vaj, kështu kemi vdekur të gjitha. Jepi, hajde, jepi. Edhe një qiko, Gjan. Edhe një qiko zemër. Andiamo giù. Edhe një qiko, Gjan. Edhe një qiko, nuse. Shtangohu me Gjan, shtangohu. Jepi edhe pak o bi. Po vjen. Mashallah, mashallah. Djal. Nuse. Djal. Abbas o bir. Djal. O pashtra i nënës. Eja u të jetë. Shtëpinë tonë, mbi u karafili, djalin i bukur, ylli këputur, o. Dëgjoni këtu, o, gjitone! Si hariq në shtëpinë tonë. Ka dënë moj! Ka dënë moj motër! He, moj maro, qëfar ka përbaki? Shkini! Unën tonë kemi, bëm djalin, atë kemi. Djal? T'ju roj djali. Të lumt goja e zum fillin, ta marrësh gjithë bota. Shëndet edhe jetë, shqyqyr që ju shpëtoj e madhja. Fute mirë treqin thash. Lasa gatove. Siete venuti giù con la piena, oddio.
Forza ragazzi! Su! Sta per arrivare Giorgio! Con i soldi! Vëllezër, po vin parat. Për ato para po na kullojnë ndjerë në luk të bytës. Izio për këtë jetë izio. E lasë fshatin e shkretë izio. E lasë fshatin e shkretë izio. Jo temë, hetuni gjithë fshatin. Hajde me jetë dhe shëndet. Roj. Më mori malli o shokon. Pe idej, keni marrë parat, po për një qejf. Kështu bëjmë edhe në Amerikë. Ditën që marrim parat, pim edhe bëhemi tap. Ka vej se bet. A bazi është bërë me djallë. Bardosh, mushi Amerikan. Për djalin tënd do ta pim me kënaqësi. Gëzofshim edhe ndasmën tonë. Nuk e kam vendosur akoma. Vendose. Kur të vjerën tjetër. Atëherë edhe gjadeja duhet mbaruar edhe manuse në rreturi me mushk. Abas, djali të rroj. Paçëm. Me jetë e me fat. Shëndet të gjithëve. Ka punë, ka para. Ka para, ka qejf, ka gjithë të mirat. Kur rrugat përfundoj, para e do shtohet. Se do shtohet puna. Do lëvizin njerëzit, mallrat. Apo jo? Do vi gazeta. Njerëzit do marrin vesh zhbet në botë. Se këtu në mes të maleve, për një luftë merret vesh kur ajo ka mbaruar. Zhvillimi i krajinës tani do bëhet me shpejtësinë e makinës, jo me vrapin e gomarit. Të lumt goja morë zotnisër vetë. Mire më mirë do të bëhet Shqipnia, se ka në krye një burr deli burr, mretin, që po i ban këto punë të mlaja. Ta pim një shnet për mretin, roft mretin. Atje në Amerikën e nuk pim për shëndetin e presidentit, zoti kryetari i komunës. Paguajmë taksat. Zbatojmë ligjet e shikojmë punën tonë. Po këtu nuk jenë në Amerikë, morë zotnisër vetë. Këtu jena në Shqipni. E në Shqipni e kem zakon që për çdo zjafet ta ngrejmë një dolli për mretin. Të rroj mreti. Roj mreti. E po, me që mbreti nuk është president dhe Shqipëria nuk është Amerikë, roft mbreti atëre. Ashtu ne. A vash se po mekesh. Mirë rruga e makinës. Po me rrugën e Allahut, si do bëhet? Përse e ke fjallën, Hoxha Efendi? Po ja, rruga e makinës do të sjellë të mira.
po do sjellë edhe të liga. E keni bërë re që fshati s'është më i pari. Njerëzit janë marosur pas rrugës makines edhe kanë harruar rrugën e Allahut. Nuk virë më në xhami. Ua falë Allahu, Hoxha Efendi, se nuk u del koha. Ropaten për të nxjerrë lekun se kanë fëmijë për të rritur. Kanë halle. Jo, po të duan e gjejnë kohën, si që gjejnë edhe për punë të tjera. Fshati është e gërsuar. Njerëzit janë bërë tamaqar, ziliqar, janë shtuar grindjet, rrahjet, veset. Ja, ju, këtu. E keni shtuar akin. Me sebep edhe pa sebep. E po, nuk bën kështu që muslimani mirë. Sot kemi gëzim, Hoxha Efendi. Në takon. Një gotë verë dhe ty nuk të bën keq. Do për stafurullah. Se? Nipi prifti të pilurit je. Gjyshi yti rëmbeu prifti të bijën dhe u martua me ty. Ka dhe këngë kjo histori. Të rëmbeu firari, mu i ka urke bukur. Pishe selvi, a i trimi dukur. Qafir. Pastaj, dhe xhamia jonë kish ka qënë. Shiko me kujdes, atje ku ka rënë suvaja, kanë nxjerrë kokën apostull. Allahu Ekber, ai atje lartë do të më marrë hakun. Po mirë fëmijët tanë që kanë një mësues qafir si ti. Me këtë këngë ju lash, me këtë këngë ju gjeta. Nuk ka dalë ndonjë këngë e re për Sevdan këto vite që ka munguar unë. Vrasje për punë Sevdaje ka kohë që nuk ka patur në këto anë. Pa vrasje nuk ka këngë dashuria. Ka, si s'ka. Po historia e Xhemiles është me vrasje. Hataja e madhe e bën dhe këngën të madhe. E vran, pastaj ngritën këngë. Këngën nuk e ngrej që e vret, pa i që lëndojt shpirti. Por po nga ka qenë kjo Xhemilea? Nga vendi që i këndojt kënga. Tani të gjitha fshatrat e Krahinës thonë ka qenë nga fshati ynë. Ka qenë e bukur. Kështu thot kënga. Nga zemade, ha? Edhe këtë e thot. Gruaja pa nazë si gjella pa krip. Që do... E vran të gjorën. E vran. Në ferë shpirti ati që e vran. Xhemilesi ndrit shpirti në parajs. Ta ngrem një në kujtim të Xhemiles bukur. Po, më. Dhe ja këndofshim brez pas brez. Unë pi për një lavire. Ja dhe një burr në musqar. Nuk është burr, është djalë akoma. Po s'ka faj. Nuk ja di lezeti nazet i Xhemiles. Të roj kujtimi i Xhemiles dëshmore së madhe të dashurisë. Roj. Brum! Ja të puthe, ja të vras. Ja të teti me vras. Ja të puthe, ja të vras. Ja të teti me vras. Unë me teti me se vrama. Por mi të rase te kama. Unë me teti me se vrama. Por mi të rase te kama. Una nuk bënet me mrapa. Una tanje me reha. Una nuk bënet me mrapa. Una tanje me reha. E kemi bëna me pasaj. Ja të pute, ja të mam. E kemi bëna Gianno Cemile. Oh, Gianno Cemile. Oh, Gianno Cemile. Molto Cemile.
që më linde djalë, ka shumë koqë. Servet, bën mirë që këtë ratë të fejohesh. Dhe kur të vish herën tjetër, martohu dhe bëj një dasëm që ta mbajmë në fshati. Do martohem kur të bëhem 50 vjeç. Sa? 50 vjeç. Pa dëgjoni. Serveti thot se do martohem kur të bëhem 50 vjeç. Jo, po kur të bëhet gjys, ta ka për fëmijët apo turë. Sa merak kini ti martoni njerëzit, ë? Ti bëni si veten tuaj. A e dini ku punojnë në Amerikë? Në Steel Country Club të Bostonit, ku mlidhen milionerët e hekurit dhe të qelikut. Nuk hyn do kushdo aty. Mermer e florin nga doqet e edhërsyt. U shërbej femrave më të bukura të Bostonit, që janë supe dhe lërë zbuluar, ja të dehin me ato erërat e mira. Ju më thoni, martohu, futun në qitenet e Gjigjos dhe të kyk ato gjibardoshit. Të lësin e manë. Boksi. Po s'kini faj. Ku ta dini ju që është sinemaja? Që është Charlie, Buster Keatoni, që të bëjnë të vitesh gazit me karagjozllëqet e tyre. Po Jack Dempsey, e dini kush është? Nuk e dini. Është boksier. Grushta Gji. Champion. Më i fortë i botës. Shumën dhe dynjanja pas tyre. E për hë, do bëqejf. Se ka shumë lezet e Amerika. Martesa le të pres. Fëmi nuk kam dërmën të bëj. Dua të roj si pasha e të vdes si pasha. Martohu e bëj fëmi se ka thënë Zoti. E ke gabim. Zoti ka bërë meshkujt e femra, jo burrë e grua. Po ku ta dini ju, se ju veç grave tuaja nuk keni parë femër tjetër. E unë nuk numërohem. Kam nime vëmendje, zotni Servet. Na ke bën një lecion i moraliteti që do ta fyen të cilin do që do ta negjonte. A kështu mendojnë gjithë njerëzit atje në Amerikë? Jo, zoti kryetar. Kështu mendoj unë. Edhe ca të tjerë si puna ime që kanë dy pare mendës. Servet, e vendosa, do vi me ty në Amerikë. Aman, ore, të ngope me dhe unë njerë në fëmër, se tiqa, ore, tiqa. Bëllë gojnë e të pësës se të erdha ty. Që e frutet e parat lecionit tuaj, zotni Servet? Se mos i ka me gjithmonë të ato i thotë, zoti kryetar. Unë kënaqem se Serveti i thotë gjëra të shjeta. Ha, bardosh. Ne bëjmë shakan, ti merr paran, ë? Ma bore nga goja. Allah aşkına. Gotën e kam bosh. Do ta mbush as do ta mbush varet. Do ta shohim pastaj. Të gjithëve ju kam miq dhe më gëzuat sonte sa s'ka. Djali që më leu dhe që s'ja kam parë akoma surat, e do një emër. Dhe një burr që t'i marr flokët. Servet. Të dua kumbar. Meri flokët djalit tim. Mos ja prish. Pra hajmë në qoftë. Hajde, Bushi bardosh, bushi. Të lumë Servet. Doli bukorosja, doli. Si e me kjana, doli bukorosja, doli. Si e me kjana, doli. Hajde me jetë dhe shëndet. Të naroj djali o birë. I qera se shokët. I qera sa Gjiro. Argjolla. Mirë bërë. Ashtu bërë edhe qafthyri i ytatë ku leve ti. Eja të shojsh të të birë të të shoqe. E bëre kapetanin.
More qefin. Tani jemi dy meshkuj në këtë shtëpi, ti edhe unë. Kam shumë gjëra në kokë birë. Mashtove kurajën dhe jeta nuk më trëmbë. Do vi dita që shtëpisë tonë t'i kthehet nami që ka patur. Ti do e kthesh. Nipi i Gjonit dhe stërnipi i Lekës. Gjigjo, ashtu do ja vënda emrin. Gjolek. Ashtu ja dhe, Gjolek. Gjolek, po. Djali Arbazit, ama. Do të puth qik qeqo aty tani që flojë s'kupton gjë. E mos prit nga unë të puthura i argavitje se s'janë punë për burra ato. Po ka kush e puth që ju puth në neja. Dalet e të puth dhe ty o birë. Më bërë pa. Nuse të më rash e porafsh. Ma mu shtëpin me fëmijë, se jam e djegur e përvëluar për njerës o pi. Mire ke Gjigjo. 2, 3, 4, djemë të gjithë. Duhet të bëjmë shumë, që bashkë me miqe me shok të më këmbemi prapë, që botat na kenë zilin. Ashtu, Pierre, ashtu. Ç'pate Gjigjo? Më kujtua ytat, që i ku aqëri lumë madhe. Të rrita me mundime të më dha dhe gëzoj se ja e lidhem fillin e këputër. E lidhëm, Gjigjo, e lidhëm. Ku mbarë bëra servetin. Ate të Amerikëse? Për hajrë në qoftë. Ta shtoj me rrethin e meqësisë, me njerëz që dine që kanë. Të kenë dhe emër të mirë biro, kështu thoshtë e ytat. Jo gjëmë, jo gjëmë. Jo vëzëmë. Me jetë e në fatë. Faleminderit. Gjolek, ngreu. Ngreu djeli babës. Ngreu. E mos më shtërmëra shuturit. Hajde uj, hajde. Hajde ajer. Këtë më ja bëshit sot komerdare? Nuk kam. Të gjithë komerdare do në ju këtej maleve. Jepi nuk e, duke djeli mirë. Po nuk kam, nuk kam. Redzoj që? Je në shanë? S'kam lastishe. Po nga je? Nga fshati këtu sipër. Që jemi patriot, hajde, hajde këtu. Kujtet? I Abazikës. Gjoleka. Djali Abazit, e? Oh my God! Sa që nga rritur më mirë. Unë jam kumbara që të ka marrë flokët. Si është Abazi? Mirë. Po nëna? Mirë. Po nëna ja plak. Ka vdeku. Oh, më vjen keq. Si ikën koha, a? Po jepi një copë kamardare, se e kam si djalin tim. Na, merë.
Meri. Po shkolla? Në mbarova vjetë. Po që bën me se meresh? Me punë, shtëjet. Kur i del punë që shkojnë me bakti. Vëllezër, motra? Kam edhe 2 motra. Na mere. Faleminderit. Mirupafsh. Mirupafsh. Do këndoj bagëtin që mbani ju e ushqeni. Erdi kumbari, erdi. E mbajti fjallin qera ta i pruri. Nis ka më do t'i shojmë edhe në tjerë, vetëm ata t'na shojnë. Na u bën të gjikajt me gjylbi. Kishtë takuar të burimi, më tha. E pesa i kish baullet? E pash dhe e peshova në krasë, bashkë e shpum në shtëpi. Ma dha kumbari. Peshoj edhe unë një qik? Vetëm një qik. Të dëgjosh kumbarin të mësosh nga i se ka pare di shumë buri botës. $1 yti. Edhe 10.000 bëjnë 11. Qeqo, si t'i afron gjërat, t'i bie mu këtu. Do t'i varë në gosht edhe nuk guxon njëri ti nga spalenti me. Po djeta jo punë qeqo. Mos nisim kujen. Nuk e besoj. Po bëhet viti nga vdekja. Kur të shojnë këto, ma usu shqetsoj, jemi bashkë. Kuraju, doni kuraju. Jo rritnere, një gzimi o këthepshin. Si ndodhi fatkeqësia, po kemi shkruar. U këput krau i Vinçit edhe e zuri poshtë fatësi. Gjëra që ndodhin në Amerikë. Në lajmëruan edhe u mblodhëm gjithë patriotët edhe zakonet i bëm 1-1. Morëm edhe hoxh, një shqiptar nga Siria. Vendin ku e varrosëm e keni të shnuar O, kurbet i zi. Më more djalin e ri, djalin trim, djalin Flori. O dilma tamë. Kështu që shkruar. Të rroni vetë. Të rroj djali e gjithë të afërmit. Faleminderit o njerëz të mirë. Që na u gjendët në të gjemë që na gjeti. Këto janë ato pak gjërat të ti që menduam të asjem. Edhe këto janë parat që kishte mbledhur Lumë Madhi. Edhe parat që nxori firma. Brenda është edhe dokumenti. Të kishim një varë të paktën. Për të mira. Se si thash, sa të mushet viti shi fatin se është e re, po ajo nuk do. Këtu kam futur këmbët, këtu do të destut. Do rrit djalin, do ta martoj. Hajde, ik. Të merë mali për shkollën, e? Për shokët më shumë. Po më merë edhe për shkollën. Si i thonë në Amerikanë që shkollës?
School. Qiellit? Sky. Kumarit? Godfather. Godfather. Pra, ti je godfatheri im. Unë jam. Po, më thuaj edhe një sharje. Shari? Që të shari? Ashtu kot. Shit. Çdo më thënë? Bike. Raf, me jeti pari. Dy gisht në ndisht. Ku të vemi, more amun? Ku të vemi? Në nëzit jetën o njerës të miqë. Ku të vemi? Ku të mbytem jetë e iki me të shpëtojmë. Pos në lap njere hatur e palo njerës. Të kemi bërë, më. Shke që na bie në qaf. Ashtu ju pausha. Love prapo palo grua. Unë palo grua. Hajde, hajde. E para duhet me remetuar të qatia, se pikon në shumë vënde. Do duhet ndrasa dhe tjegulla për atë. Dritarit e plotësojnë me gjama e mentesha, të lyen me bojvaj. Kapakët duhet bërë të rinj. Të bëjnë ato suvatime që thamë, të lyet me gëlqere, 5 bango të reja, porta duhet bërë re, dhe të mbetemi me kaq që mos të rëndojmë. Harrove drasat e zeza. Në rregull. Bisedoni me usallarët. Më thuaj llogarinë edhe ti bëjmë gjithë. Do të uroj gjithë fshati. Do të shëndet Marbi. A do bëhemi si botë? I bëre për të më rënqenit. Ja, do t'i bëj. Gjolek, ngreu. Ngreu djali babës. Mos më shtërmëra shuturinët. Mos ma përgdhep, dëgjon? E po fëmi është, me zide më gjuve. Është burr, u rit. Ja, apo si e burr, fol. Ja. Ashtu djali babës. Mëngjes për mëngjes ky avaz.
Do t'i kullosësh te lugu i Zisos. Dhe mos kulturistës bresën gjate. Mire? Yes, qëqa. Si the? Yes. Amerikanë që do të thotë po. No do të thotë jo. Puna mbarë. Mbarë paqë. Ja edhe pak edhe do e mbyllë. Digjet mira base dua gëlqere jo gurë. Mos ki merak, nuk është kamina e parë. Asaj gëlqere për kumbari. Po që kemi? Na thuaj në një gjithë. Ju që lexoni gazeta, që merrni vesh. Do bëhet as do bëhet lufta. Si tua doj punat të mëdhenjve të kësaj bote. Po ty pse të intereson kjo punë e luftës? Se më ke pyetur edhe herë tjetër. Po mos na vjen lufta këndeja Izi. Tani që punon dhe Xhadeja do vinë me tanke, me topa. Lumë si ne. Po ti që thua? Gjermani si për luftë ka mendjen. Ka edhe i natin e luftës parë. Do matet mirë? Se ka Ingilterë, ka Amerikë. Amerika shumë larg. Sa do të qëllosh me gur nga larg, nuk bën dot zarar. Me kënaqja Abbas. Luftën e bën dhe fiton paraja. Amerika ka para. Këtu edhe mund të kesh të drejtë, se janë e për Amerikën po punojnë. Se ti i copë e Amerikës janë. Që ta kuptosh ti ç'është Amerika, po të them vetëm kaq. Sikur Amerika të derdhi qumshtin e një dite, Shqipërinë e mbyt. Edhe kur e mbyt me qumësht, merre me mënd me të tjerët. Si shumë e madhe kjo që the. Meri kuptimin o Abbas. Amerika po e derdhi xhepanin e saj mbi Gjermanin, i nxjerr ujë të zi. Nejse. Gëlqerja tu dojgjë. Shtëpinë do ta merre me toshe, do ta shtosh. Këtë radhë nuk e ku vete. Do martohesh. Nusën e ke gjetur? Apo të mlidhet fshatit e gjetur? A gjen. Po para nuk u jap. Po që ditësh, a? Këtonë se kam lejthitur. S'ke faj qeni di. Amerikan që është dog. Baron, mos luaj nga dhënë, vajta dhe erdha unë. Na dhe këto. Çfarë ti kjo e bekuar? Do ta rregullojmë. Do presim. Ne presim të shpiftojmë këmbët. Jo, nuk vanohemi, ujë do t'i hedhim. Edhe ujë, edhe. Si ke emrin, no? Gjolek Gjikaj. Të pëlqen era naftës, e? Aha.
Bo, që kanë bërë. Ti mbledhim të rëzë e gardit atje për tej. Hidhëm ata në foli Abasit vjeti shovet. E kaminat për poshtë do tjetë. Hidhëm ata në foli. Bërru martë, dreq ju martë. Të vitë shovet dëmin. Baron! Baron! O, moro! E alar se do qequa. Të preta arresi për me sa shtu e ka një punë. Mirë, more, mirë. Djali Averit. E marrë me mund përse më do. Ka mërë gjolek. Zamet, më lërë mushkën në shtëpi se po i bje shkurt. Iki ke mos ki merë. Aman Gjever, më lësho dhëndë. Me lësho dhëndë se do më vratë që do më vdesë në dro. Si të lëshoj, more? Shi që kanë bërë? Kush e paguan dëmin? Aman Gjever, të paguaj unë, vitëm qiqë do më se marrë vesh. Vi keq për mua. Aman Gjever. Nëse do e paguash me pordhë, brethe i lëdhën pasot e mua duhet të vi keq. Të martë, drejki të martë. Ziri jashtë. Më shpëtove, rrofsh. Hajde, Abbas, hajde. Javer, qumë gryse. Mirë, more, mirë. Të mundova kot deri këtu për i gjë. Dize, kanë bërë dëm të madhë. Po fëmija dërzis mund të bëjnë punë si na. I kishin ikur 3 koke e ishin futur brënda. Hiq gjë, thuj. Të shot dëmin. Po hiq gjë të thash. Të mundova kot, unë zitova. Ashtu qoftë. Nese, faleminderit. Natën e mirë. Natën e mirë. Abbas. Djalin mos e nga. Falja se do më ngelet shefi. Pa. Zbrita në gjate, makina, kot, vend, vrap e vrap, kjo hiq. Porosit e mija i hodhe në hale. Thuaj me gojën tënde. Porosit e tua i hodha në hale. Më fort! Porosit e tua i hodha në hale. Ashtë. Tani caktoj e vetë dënimin. Më lërë pa bukë. Më rrim me thupër, po mos me ullë të mbathë. Po s'gjenë dënim për vete, se si e burë. Je shurë. Ecë përpër. Ecë! Aman, i që që të të dhe. Që? Lulu. Duart. Aman, që? Aman, si s'bëjmë. Natën e mirë. Po djali, ku është? Milë dhëndë. Po ku
Ku është djali? Që ke bërë djalit? Mos më nevrikos dhe ti se do të marrë dreqi. Mil dhënd. Do dalë të kërkoj djalin. Ku është djalje? Që ma bëre djalin? Po fol mora man! Meru me punët e tua. Qeqo! Qeqo! Amano, Qeqo! Është djali i Abazit. Ose është gremicur avrar. Na. Nga zëri nuk më duket se i dhëm gjë. Them se ka frikë. Do ta ke dënuar jati. Aleme! O, Aleme! O, mo jo! Qoleka është ai që thërret, apo më duket mua? Ai është ai. Kërkon kjatin, Po ku është Abazi? Atje janë bashk. Do një mësim të mirë Abazi. Thuaj Bardoshit Fener e Dorës. Do vi dhe unë? Jo. Se ke ku marë. Ma lërë. Soj qullë. Joleko! Joleko! Do kesh bërë faj? Kam bërë. Edhe mua më kanë lidhur te Pema kur isha i vogël, po jo kaq larg. Pemani shtëpis. Pa dalë. Jo, mos më zgjidh. Unë thera Qeqën. Po ku më ke Qeqën? Ai më lidhi, ai do më zgjidhi. Po ti tu ndë fshatim. Thera Qeqën. Po mirë, të liroj pak. Asë më lirosh. E dreq që punë. Po ne çdo bëjmë këtu, dorim? Ik, zotrote. E dreq që punë. Mos qaj të keqen Gjigua. Gjoleka. Do të vi Gjoleka. Do të vi bashkë me Qeqon. Mos qaj. Pusho. Ashtu. Që bëhet? E ka lidhur i jati dhe nuk pranon që ta zgjidh. Të vi Qeqo, thot. Ju ta të kaluetur nga fiqiri. Punë është kjo? Mos e shaj Qeqon. Punë e ti se shme me mua. Lere dreqin të ri, kur që nga puna kështu. E ja tikin. Ikni. Shiko, nuk do vemi as me mente Abazit dhe as me mente këti që ka lagur breket nga Frika dhe tani na heq trimin. Mos kujto se nuk do. Jo, nuk nga Frika e të jatit e ka. Do vi Qeqo, as kini punë. Pushon, ta deri orta ke. Me zorë mund bëjnë që do, për vete nuk dua, ja këtu do rinë, nuk lëviz. Qeqo, për kokën të dhe, më zgjidhe me zorë, ja leta thonë vetë. Të gjuam që bërtiste, thamë se ç'ka ndodhur. A e sëri se t'jatin, përzihet njëri në punë tuaj. Jo, ne nuk përzihemi në punët të tjerëve, po ky bërtiste nga pylli. Ku ta dinim ne që e kishe lidhur ti. Por ato që ka bërtitur do ketë sap më vete. Nejse të falemderit. Ja verë, nesër dëmin do ta çmojmë, nuk dua borxhe. Dëgjoj Abbas. Nuk kam çdo gjë ashtu do rregulli. E po unë ankesa nuk kam. E ku nuk kam ankesa unë hidhu për pjet. Mbledh mendjen një cof fshat jemi.
Thuj qafën. Dini! Do t'ju shqie! Ti dhash me komandare, mutrit e mutit. Mos u anko se vjerën e ke të mirë. Të kisha të timen pa e shije. Nuk është e keqe, por nuk më ndihmon. Që kur vdiqi biri, nuk del më jashtë shtëpisë. Në mua vjen të gjitha punët. Sigur ka vdekur vetëm djali i saj, jo dhe burri im. Djalë zgjen, pa burrë gjen. Apo si edhe goxha pel. Fati im është vullosur me vull të zezë. O, më jo! Do të preson dhe gjithë natën. Elemoj, barove! Jo, vravajnë qik dorën. Dyrë do të rrinë gjithë tapër. Kush je ti moj bushtër që bredh natën? Do të të qej. Buri, do t'jeti fort. Si e lisi në shkëmb. Frynë Murlan. Thyen e shkull gjithë pemët e tjera. A i qëndron. Shtu do t'jetë buri. Do fjalë mi thosh i matë. E po t'i them edhe unë. Në, pi nga filxhanin. Edhe 2 vjetë do të martoj Qeçua qerata. Të bëhemi shtëpi e fortë, me njerëz shumë, me mallë me gjë. Atëherë dhe njerëzit do na shohin me tjetër sy se bota nga kamjet gjykon. Pipra. Mere këtë, e shkoj e bëj një shenjë të qivurit atë madhit. Që të lash atë të pyllit. Atë ditë më nxive faqen. Të dua trim, nisu. Ngreu jepi një dritë.
Në na pësov gjë djali të vemi të mbytemi. Pi, ta piv të treqe në barkë. Do të më desh, të më vësh një gjumë. Si jam nga ta dreqër unë që më fut gruaja në shishe. Shkoj e bëju gati e më prit në shtrojë. Na! Nisu për kushtashe, mos prit kot aty! Prit shoh njerë. Gjolek, që bën aty? Dili që. Erdhe. Mos u trëmbë, është Gjoleka deri Abazit. Si është puna? Ka lu gjetër të barët? Kështu thonë, kush I ka parë? Si është puna? Më ka dërguar Qeqo. Të shkoj të bëj një shenjë të varrit atë madhit. Ta shti natën? Të shkojmë bashkë. Po do më presë sa të shkoj të thuj Turin të Abazit. E lem për nesër, ha? Shkojmë flëm nga unë sot edhe me të zbardur e mbaroj këtë punë. Po pse do e mos do bëhet si të tatë? Hajde shkojmë flëm. Jo. Na, prit! E belan shme gjesh. Prit, ore! Këtu dedja me dhi, këtu nasa me qiri, këtu mbije, këtu qpi. Këtu dedja me dhi, këtu nasa me qiri, këtu ka një fije kasht, mere ti dhe I dhe jashtë. Këtu mpije, këtu shpi, këtu dedja me dhi, këtu nasa me qiri, këtu ka një fije kasht, mere ti dhe I dhe jashtë. Këtu mpije, këtu shpi, këtu dedja me dhi, këtu nasa me qiri, këtu ka një fije kasht, mere ti dhe I dhe jashtë. Shtëpia, vajte moj në dëmbora, fytyrë rumbullake dhe gjësën nga kolona, fytyrë rumbullake dhe gjësën nga kolona. Trashëgosh. Shtëpia, vajte moj në dëmbora.
gjaka i qërqaf? Kur të rritesh do ta marrësh vesh. Kur të martohesh. Se është bërë me gjaka i qërqaf? Si të quajnë? Gjoleg. Kutova se të kishin therur. O që bani vogël. A ka thua za këtej? Ka, po jo këtu. Sipër në maj. To ke njeri. Lezet i marrë, ha? Ta provoj edhe unë njerë. Ha? Këtu nuk në shenjeri. Mjep një të shtyrë. Hova! Kujdesa është plotë, ha? Dje isha në Vlorë. Të bleva një gjë dhe thash të vit të japë. Për që është e gjë? Do të shosh? Bjerë në shtëpi. Do vi edhe në shtëpi. Unë e di pse nuk vjeme nga shtëpia. Ba mëri me Qeqon për punën time. Që kisha për thënje kam thënë Qeqos tëndë. Po a ishtë prind. A i vendosë. Po Aleni e Qeqos nuk ma gjë. Ato që ke për të ma dhënë bjerë në shtëpi. Botë kam parë. Po libra kam kënduar pak. Ti këndo libra, pastaj dilë shi edhe botën. Merri. Mi zjodhi libra shitësi. I thash i dua për një djalë dhe i fola për ty. E qëfar në i the? Që i zgjuar, kurështar, i shkathët, trim, që të ka marrë flokët, edhe që sot ke ditëlindjen. E që se kam ditëlindjen? Në ditëlindje njerëzve u bën peshqesh. Të pyes Qeqon njerë. Meri. Për t'i kënduar meri le Qeqës. Bëj si duesh. Mund t'i hedhësh edhe poshtë. Gjoleka!
Mos i kërko. Erdhëm vetë në shtëpi. Që i ke këto libra? Mi dha kumbari. Unë i thash që nuk i dua, po e mila dhe iku. Që thonë këto libra që humben to? Historio që. Po të thua shti unë i hedhe dhe në zjarë. Me që pas kanë histori këndoj. Jepu edhe motrave. Që, le të thonë që të duan për ty, unë si ti do të bëhem. Pse, që thonë? Po ja, sikur ti e i sert. Po që pun nga në ta se që bënë që qoj me mua? Përzimin e në punët e të tjerve? Po kush flet për mua? Serveti? Si me ndonë ti? Të tjerë të duan më shumë se ai që të ka bërë kokën. Jo, që. Të përqej, unë jam i tatë. Serveti flokët ka marrë. Të ish njëri për sëmbari do ish martuar. Do kish da i fëmijët e ti. Po, nuk do të martohet. Nejse, dhe ja t'i gjojmë avazin. Të bëri një peshqesh. Faleminderit. Po djali im është i imi ama. Nuk është i servetit. Me zi të kam të vetëm. Nuk shitet baba për kumbar. Jo, që. Ka ju në shpinë e ti. Vetëm në obor dhe ajet. Mos hy. Nuk është serveti si ne. E ka prishur kurbeti. Kurbeti i prish njerëzit. Po hajde iku e shkoj unë zitova njëri, i kohë e bëra kumbar. Mam shiko mirë në sy. Mjep fjallën që nuk do bësh më prapsira. Ta e po që. Po unë nuk diti të dhej prapsit. Po të digjosh mua, jo servetin. Ti do të dëgjoj, që me thua ti do bëj. Në shtupin, hajde. Eja! Ku në mbarë? Mbarë paqë. Pas ka ikur ma qoku? Që qojmë nuk është ma qok. Asu nuk jam i. Mirë, shaka bëra. Eja. Ku është abazi? Në mulli, kemi radhën e blojes. Që kemi? Hiq. I këndove librat? Aha. Të gjitha? Po ju tatë. Qeqo nuk thot gjë për librat. Kur të shkoj në Vlorë, do të blej të tjera. Mirë, po t'ja apësh Qeqos, ose t'i bjesh vetë në shtëpi. Shoj me bëjmë. Që keni ju të dy me njëri tjetërin? Që të kemi? Si thua dhe? Ti dëgjo Qeqon, a ishtë prind. Kur të rritesh do kuptosh më shumë. Nuk duhet që t'i mbani mëri njëri tjetërit. Po Qeqon e ke pyetur për këtë punë? Jo. Pyet edhe atë njërë. Do t'i thuash Qeqërës kjere të kunë? Pse? Se nuk isha nisur për këtu. Më kaloi rruga këtej dhe hyra. Po për ku ishe nisur që të kaloj rruga këtej nga Sokaku ynë? Për një punë. Që punë? Ose bëj gënjeshtar. Thuaj të vërtetën. Nuk jam. Unë dojë që ti me Qeqon të jeni miq si që keni qënë. A më thot të mos shkelë në shtëpinë tënde. Ti e dhromuze për të dhe e shanë. As nuk vini, as nuk vini. Nuk dëroni as duhan. As mua be me njëri tjetrin. Ti më thua që do të kuptosh kur të rritesh. A i më thot që do të kuptosh kur të rritesh. Po unë dojë që të kuptoj tani, se dojë që ju të jeni miq. Mirë, mjaft, pusho. Hajde, lau të musluku dhe pastaj gjejmëllarin. Jo, nuk dua do të njëkin në shtëpi. Kemi kohë si më parë. Dole për para si me porosi. Hajrë. Për Gjolekën e kam fjallën. I kështë dhënë ca libra. Për librat falemderit janë gjë e mirë. Dhurat për ditëlindjen. Si kemi zakon këto festa. Ti ke prush zakon e tjera ndaj nga ke qenë. Digjo kumbar.
Mos ma ndill djalin në shtëpinë tënde. Ma ke çoroditur. Nuk kam djalë për Amerikë, prandaj mos m'ja prish mendin. Për tjerat nuk them gjë. Më thuaj që janë këto të tjerat se të llafos unë edhe për Amerikën. Flet keq për mua, më shan. Jo vetëm për punë të djalit. E si jam i sërës tënde, helbete, njëri egër. E do t'i mbirë më shumë se jati. Ku marë thiri mendjes. Disa veprimet tuat nuk janë për t'u lavdëruar. Nuk dërgohet fëmija natën në varreza, se mund t'i pushoj zemra. E prandaj na e përcoll dhe zotrote. I mora vesh të gjitha. Mos u përzje në punët e shpisime. Po ta them në sy. Je njeri i egër, Abbas. Bagojen. Fol, që kërkon nga unë? Të më lësh djalin rahat. Nuk dua të mi prishësh mendjen me dëngla për Amerikën. Nuk kam djalë për Amerikë. Djali është i imi, e dua për vete. Nuk ta jap djalin. E di unë, ti pretëritë dhe ca dhe ta nisësh. Si bëre me djalin Axhemit dhe Safaj Umerit, që i nise për Amerikë. Nuk të shkon me mua. Djali është i imi. Nuk kam nisur njeri në Amerikë. Më kërkuan para borxh u dhash. Si të dhash edhe ty para dhe me për gëlqeren. Po ti nuk e ke aty. Je bërë ziliqar se mua djali më dëgjon, më respekton, ndërsa ty t'ka frikë. Të gënjen mendja. Djalin e dua si shpirtin dhe ai më do njësoj, e do ta ruaj nga çdo lig. Mos ju afro djalit, këtë po të them, po të dal borxhit. Be dhe gëdhojzi. Nuk i thua këtë ati. Fuck you. E këtë pas ke mësuar në Amerika të bofsha perëndit. Turë për ne kush në she. Më që lodoj pari. Ushave. Të thash dhe vërtetën. Do ma paguash. Me mua i ndave e sape, do kurvari qelbur. Si the, si the? Atë që t'i qove. I dhe qërohu grevisu atje në Amerikë. Të pa ta thënë larg të hiqe dorë. Se di që më kisha ardhur në vesh. Po t'i bëre sikur nuk kuptove. Luajt e budallan. E po thash, janë fjalë. Merri. Besoj se e kuptove. Regjat e nisën emrin tek jati. Ty të paralemrojnë. Se do të presin hundën a veshët. Një shenjë do të ta bëjnë. Që bota të tregoj me gisht për turpin që i bëre. Do më rojnë byth. Deri trimërit. Shtëpisën e i mesi takon të vrasë të dyve. Ty dhe atë. Vrar. Mos e kanë vrar. Jo. Je i sigurt? Jam. O, sot. Të presin veshët, e? Hundët. Kokën. Pse? Pse? Se fjete me një grua të ve, me dëshirën e saj, krimi madhë, u përmbys bota. Njerëz të egër, ju martë djalli, ju martë gjithve. Demri ju, demri ju. Po fajnë e kam vetë. Që mund të ju këtheva? Malli për atë dheun. Dëshira për përparim. Të dash paratë me remetoj shkollën. Ty t'i dash. Të zhvillohemi, të bëhemi si bota. Një mut. Në këto më tjerë nuk vjen e në shtet. Qetëso. Kam ardhur që ta shuajmë të sherë. Është sherë që kërkon kokë. O kokë. Martesa Bejnemen e mbyll davanën. Martesa? Dëgjoj këtu. Sa vite më parë do t'ju kishin vrarë pa ju lajmëruar. Ja këtu. Te ky shtrat. Kjo ide është një përparim. I bukur përparim. Nuk ulitem kollaju. Jem qytetar amerikan. Më mbron ligji dhe më bëshin derë. Të lajmërosh ambasadën amerikane për rrezikun që më kanoset. Nuk pierd njeri për ambasadë këtu. As nuk e din se ç'do të thot ambasadë. Do iki. Sonte do iki. Ti kanë zënë të gjitha shtigjet. Shtigjet? Armë kam edhe unë. Edhe dica marifete më shumë se këta ignorant. Leri trimërit. Thiri mendjes. Po ja shpëtove, zotrote. Ne i men do t'a vrasin. Do t'a vrasin, kupton? Do të ngrihet kënga e ne i mes.
Një tjetër dëshmore e madhe se vdas. Servet. Kriminell nuk bëm tot. Charlie, lucky you. Përto është ndarë sa herë të do bëtha. Këtu të presin veshët, ondën, kokën. Mirë. Vetëm dasëm nuk bëj. Ajo do rrinë në shtëpinë e saj. Këtu do vi ditën, jo ditën. Natën para nisjes. Do presin. Do shta një muaj. Duhet i shes të gjitha, me shtëpi e ka të ndi. Kjelburi? Hello, guys. Look what's going on in my glorious country. Ha? Si thua? Ej. Do të ngasësh pak? Mirë. Kape timonin. Djathas. Ashtë. Mirë. Ku bërë shofer më në qërra ta? Të pëlqenë, Nuk më lë që e zi. Me lërë mua tani. Po! Baje! Qequa! Mirë mbrëma. Qojtë e kam të shi. Zeza o djalë, si do të vej ky hall. Gjulek. Qeqo, vafshë ardhë shëndosh. Jo, sytë e veshët këtu I kam lënë. More vesh. Mora, Qeqo, mora.
Bledhe një këmbër për dashin tim. E ti veç do të bleju. Harova gjë? Jo. Nesër në darë kem këtu. Mush. Baron, riftua, mos luaj vëndit. Iku qequa! Stara! Star qeqo! Iku ma qoku! Iku ma qoku! O, gjele! O, këmër! Lampara vet nga o Gjaku. Morë të vesh.
Ç'pati llamba? Çu bë llampa? Nuk di ç'pati, ra vetë dhe u Ra vend nga xhaku. Hajde që këtë qequ. Të kam gjanë. Pa të regojnë që këtë qeqës. E kam Gjigjon në lishar se qeqo dhe tundëm. Gjigjon? Po, ata e tundën, Gjigjoja I binte defe dhe këndonte. Hajde, Gjigjo, hajde. Po pastaj? Pastaj u ra me asto që bie njëri e bie tjetëri. Një të vajtur jashtë ku të llamba dhe vu flaka. Mori flak shtëpia. Ka merr dhe një gjë tjetër qeqo. Pa? Kanë ra apoturet e tua me thupër. Ja. Po, ja, kështu, bjeri njëri e bjeri tjetëri. Po ti nuk u the që bëni kështu? U thash, për ata nuk më dëgjuan. Po të thoshe prap? 100 euro thash, nuk më dëgjuan. Dhe Gjigjua u porositi të thoni që lampa ra vetë. Mirë. Fajet I ka kjo. Abbas. Që u mësoj të gënjeni. Të urreni qeqë. Të diqni shpin. Ju të dy merrni thuprat. E si qa qeqët në rini Gjigjon? Mari, më mbyt, por mos e bë këtë se është gjuna nga Perëndia. Mos, të përgjërohem. Jo me vëmijë, zpresim në katoj edhe më vrapo, deshe. Dëgjua që thash? Filloni. E po na, atëherë. Po ti hanko, ç'bën këtu? Të mora vesh. Bësh I ligun son këtu ja.
Çeço. Të mungoj 2 kokë. Ku i ke mbjell? I ke gjejo se shkojmë mbytu. Pika! Pika! Oj, si u që me gjeti. Oj, si u që me gjeti. Pika! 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 Ju që me gjeti. Ku i ka kullotur sot? Bravo, Bill. Bravo, Bogë. Pse o Bill? Pse e bëre këtë? Mos të thash me të vërtet. O, e vla. Pse ma përvëllove shpirtin? Pse më vrave? Qishte kjo që bëre? Nuk të erdi keq për vete. Nuk të erdi keq për mua. Si do dalë për para njerëzve. Apo për këtë e bërë. Këtë e bërë. Të më dënoje. Vrave vetën të më turpëroje. Të më shkatëroje. Pse? Më thuaj pse? Për 2 pëllëm që të kam dhënë? Edhe mua më ka rau njësoj. Për të mirë kam menduar. Anë të zënqa. Anë të zënqa. Hape tërë mërë zagar! Hape tërë qenë! Hape se do të thyej! Erda! Djali, ku është djali?
Çka ndodhur? Ku është djali ku e ke futur nxirë? Abbas qetësohu. Çka ndodhur? Ajo që gatove zotrote ka ndodhur, djali shtu në shtëpinë tënde nxirë. Si rrimendjes Abbas, se ngritë fshatin në këmbë. Gjoleka nuk është kthyer në shtëpi, ai është këtu në shtëpinë tënde nxirë. Urdhëroj gje. Ku e ke futur, mor katil? Ku e ke fshehur, marmut? Ku e ke dërguar? Më trego se do të vras. Atje. Të erdhi fundi, mor qen. Abbas. Abbas! Greu. Lëre më një nësedrën. Më thuaj si është puna dhe hajtë kërkojmë djalin, se këtë erot më duhet. Më munde. Më përshtrove. Më vrave. Nga Gjoleka, të pa ta thënë që do të bëhet i gjallë. Do na gjerash,